Zbulohet se për çfarë shërben xhepi I vogël I xhinseve. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. A keni menduar ndonjëherë se për çfarë duhet xhepi I vogël të xhinset? Dizajni ka lindur që në shekullin xhegjë dhe ka vazhduar të respektohet deri në ditët e sotme, me njerëzit që nëse I pyet nuk din të përgjigjen se çfarë duhet të mbahet aty. Disa fusin qelsat ose monedat, por në fakt ai xhep nuk është për këtë punë. Ai xhep I vogël, I padobishëm në ditët e sotme, përdorej për të mbajtur orën. Për insider, historiania Tracy Panek shpjegoi, janë krijuar për herë të parë në vitin 1873, në mënyrë që njerëzit të fusnin orën. Ky xhep nuk është në pantallonat e kostumeve, pasi supozohet që ajo orë, kur vesh kostum, mbahet në xhaket. Por, pse vazhdon të krijohet xhepi I vogël në xhinse, kur sot nuk ka përdorim praktik? Sipas Panek, markat e xhinseve e ruajnë këtë xhep për të respektuar traditën e tyre.